Në rajonet ku reshjet e shiut lanë pasoja për banorët, duket se situata ka nisur të stabilizohet. Sipas njoftimit të qendrës së menaxhimit të krizave, po intervenohet me ekskavator zinxhiror, si dhe me pompa po nxjerret uji nga oborret e shtëpive, bodrumeve dhe sipërfaqeve bujqësore. Megjithatë, pasojat nga përmbytjet vazhdojnë të mbeten shqetësuese për banorët. Në Koçan, në lumin Orizarska në fshatin Gërdovski ka dalje nga shtrati, ndërmarrja ujësellësi dhe menaxhimi me ujrat Bregalnica, po intervenon me ekskavator zinxhiror. Mekanizmi është ende në teren. Nga e hëna do të filloj pastrimi shtratit të lumit Orizarska nga Gradovci drejt Orizari, me qëllim që të parandalohet përsëritja e pasojave të padëshiruara. Gjithashtu për në Krushev bëjnë me dije se për shkak të reshjeve të rrëmbyeshme, uji për pije është turbulluar dhe rekomandohet të vlohet të paktën 10 minuta, kurse për në Tetov rruga drejt Banj Tetov është pastruar, por për arsye sigurie qarkullimi është ndaluar nga SPB Tetov. Si pasojë e vërshimeve në Kërqov, mbeten të evakuar rreth 120 persona. Institucionet kompetente rekomandojnë për kujdes në vozitje dhe kujtojnë shoferët për posedim të domosdoshëm të pajisjeve dimrore.